që njerëzit duhen ftuar, sepse duhet ajo dëshmi, duhen ftuar. Por deliverte kush është? Se si balafaqohen, pastaj këtu është shqetësimi, këtu është shqetësimi ju, që në rastin konkret çfarë? Në rastin konkret që po flasim të këtij rasti të meritonit, sepse përfundoi se do t'ia ishte një burim lajmi nga një X, nuk e di, ishte fantazm ajo që nxori e para dhe nuk e kuptojmë se mediat serioze arrin deri aty ku të kopjojnë lajmin dhe ta hedhin në kohë reale. Kjo është skandaloze, sepse në radhë të parë siç e thash, interesohemi në polici, ka ndodhur gjë emër mbi emër, pse duhet neve të marrim lajmin shabllon nga një ignorant që ai duhet dënuar absolutisht? Ndoshta është ignorant fare për atë punë, po. Personi që kësa njerëz të vdekur kanë bërë përderisa në një mëngjes, më fal për mikun tim, hap telefonin dhe shikoj Ilirsha Qir ka ndruar jetë sepse ka rënë nga parashuti. Jo, këto janë lajme që shikojnë shumë shpesh. Dhe këto nuk e kuptoja, ka këtu një institucion që të marri përsipër. Të marri përsipër ndalimin e këtyre njerëzve skandaloz që përhapin paniqe të kësaj forme. Sa i përket lajmeve të tilla, nuk është që ka ndodhur vetëm tani, por ka ndodhur edhe në kohët komunizmit. Për shembull, i Imad ka vdekur 2 herë. Dhe 2 herë i ka ardhur lajmi tim me mamën që është aksidentu Marku, aty ai me radhë, pritet vinë në spital, do të ikte mami im, ishte në mjekësi punonte, do të ikte nga spitali dhe ka gjithmonë keq kuptime në personazhe në situata të ndryshme. Dhe në kohët më përpashme ka pas raste që për babain tim ka lajmi 2 herë që ka vdekur në kohë që aksidentoheshin makina të tjera edhe ndodh. Por në këtë rast që jemi me kaq shumë informacion, me kaq shumë teknologji, nuk mund të ketë panik në këto lloj lajme, sepse në momentin që del portali i parë që të publikon ty si i vdekur, ti mund të bësh një reagim në mediat tuaja sociale dhe çdo gjë mbyllet aty. Pyetja është kush janë të organe kompetente që ndalojnë median për dizinformim informacioni në rast se unë bëj denoncim. Nuk është i vetmi problem dizinformimi. Është shumë i madh, është shumë i madh. Dakor, Paloma ke të drejtë, po Edi po thotë se nuk dilet në kohë reale që të bëhet për gënjeshtrimin nga personi në fjalë. Kur ka mami tim lajmi për babain që ka vdekur, kur ishte shofer aso kohë, dhe i vjen lajmi në spital dhe thonë duhet të largojmë Martën, thot patjetër që të vi kufoma. Imagjinoj tani ishin në një regjim komunist. Dhe ai ishte tamam Trump, kurse sot nëse vjen lajmi për mua, deli lajmi për mua si personazh u aksidentuar në Manhattan, ai me mom një telefonat larg dhe qetësohet. Unë për një reagim online e qetësoj atë që më ndjek ose dashamirësin tim. Dhe këto gjëra nganjëherë janë detruqe të marketimit të zhurmës të tërheqjes vëmendjes. Por janë dhe ka raste shumë të tjera, si medaimi që kishte pas një rast që kishin marrë foton për ta shqetësu, për shqetësu familjen e tij, për ta ngacmu, për ta qorientu nga çfarë po bën. Ka lloj formash. Po sot nuk është më problem i lajmi i tillë, sepse ti ke gjithë mundësinë, të gjithë personazhet VIP kanë portale, të gjithë. Atëherë, kur që nga kaq të gjithë, o Edi, kur që nga kaq të gjithë, pse lajmi merr dhën kur e shikojnë nga një portal dhe të gjithë e bëjnë copy paste pa u interesuar fare? Po sepse nuk ka redaksit e dashur, un kam punuar me revistën VIP para 20 vitesh. Në redaksin ton, kur bënim revistën VIP ishte kryeredaktorja, lajmet politike, një që merr me politikën, një që merr ti e di më mirë se mund gazetari. Po kujt është portali serioz? Kë kemi ne portal serioz sot? Portalet, tu portale serioze nuk ka asnjë në Shqipëri. Asnjë portal nuk ka një seriozitet madh, se ti di shumë mirë se si vendosen. Mirë, këtu do të lutem, jo mos i përgjigjsojmë. Mos është teme të thellë ajo. Dhe në këtë rast, unë e shoh si një marketing shumë të mirë, një tërheqje vëmendje të jashtëzakonshme, pra ato çfarë do ndodhi javën që vjen, çfarë do të lançoj programin e tij. Që ky lajm ka një bazë të mirë e ka. Unë në Raj kam bërë etnografi shqiptare mes Romës në Raj dhe nuk u bë lajm kaq i madh prezenca ime në Rai dhe gjubleta që promovohej në mediat më të madhe italiane në Rai 1, u bë lajm humbja pasaportës Adrola Dushit. Na vodhën makinën, Adrola Dushit i vodhën pasaportës, Orinda Hutës i vodhën makinën. Fatkeqësisht jetojmë në një kohë që këto preferojnë Noed. Dakor, megjithatë këtu ka një bazë të vërtetë. E ka ka që Adrolës i ndodhi vërtet ai problem, okay? Patjetër. Por tani un po them reagimin dhe strukturat apo nuk e di perversitetin e këtyne personazheve, koredaktorëve apo drejtuesve të këtyne portaleve që nuk frymëzojnë popullin dhe audiencën me gjëra të mira, por gjithmonë me skandale. Unë nuk i dalloj dot portalet se çfarë target grupi kanë. Se një portal
Tani ti Edi mendon që këtu i është tekur një personi drejtuesi të një portali që ka thënë ora ç'a të bëj në i lajm se e kam ditën e vaktë tek portali im dhe ka shpikur i ka shkuar mendja të shpallta aksidentuar meritonin. Po, o mund të jetë një portal që donte, nuk kishte një portal që kishte i foto, dhe ai portali do merrte e hon. Këtu është, se për shembull, kur bëti lajmi i tillë, un kam një fotografi, i vej logot e revistës VIP, dhe ato fotografi e majnë gjithë. Dhe portali ka interesin e vet. Në këtë rast nuk ka interes fare portali, sepse nuk ka asnjë të drejtën e ekskluzive të lajmit, nuk ka asnjë fakt, nuk ka asgjë, dhe nuk përfiton. Dhe i vetmi njerëz që ka përfituar në këtë zhurmë është Meritoni. Duke qose familjarët që e dun fort se sa shqetësu gjithë Shqipëria, se ne ma shumë nga bëhet qefi kërë i nalë i fatke si kujtë se sa mërzitemi, si kom. Por ato që e dun fort janë shqetësu dhe e ka një telefonat largë. Shiko, isha unë e para një nga njëzi që nga marrë dhe kam shqetsuese. Telefonuar i nisën në ato qaste, e kam telefonuar dhe i nisa nuk e ka ngritur telefonin, por që unë isha shqetsuar shumë në ato qaste. Mirë pra, do e Paloma po të regon që i nisën e ka telefonuar. E kam telefonuar në momentin që e lezova lajmen. Është një arsye më tepër që ti shqetsoesh, ka një gjë që nuk po përgjigjen. Megjithatë, ndërkohë Inisa ishte mbas disa ditësh kontaktuam dhe folëm bashkë dhe ta shikoj se ju janë përgjigjur shumë e shumë telefonatave të tjera që fillimisht ishin familjarët, njerëzit. Ne ishim për çefin ton dhe vetëm kur lexuam një lajm. Pastaj se si e shfrytëzoi Meritoni, bravo i qofo, nuk e mendoj që burimi i gjithë kësaj meseleje të jetë me Meritoni, ëh, ka familje, ka prindër, ka vëllezër. E dashur, ne nuk i besojmë portalet. Ne të gjithë bashkë nuk i besojmë portalet. Dhe kanë humbë besueshmërinë, dhe pranimet kanë punë. Sepse dhe portalet janë kthyer thjesht në gjop vënsa. Dhe ky është problemi më i madh. Po kjo është përgjegjësi e madhe dhe këtu duhet të merren masa urgjente për këtë gjë. Po, është ama janë struktura. Ku është ama? Ku është ama? Nuk është gjëkundi. Të postojnë portalet ty dhe ti nuk e gjej dot pronarin, se të del ty një lajm te revista VIP, ti bëj di telefon, tu po gënjen, të hedh ngjyq. Ka i fa përgjithësmërie. Këtu i ke portalet pa numra telefoni, pa adresa, pa regjistrime në QKR, nuk kanë asgjë. Ama ka të drejtën edhe të blokojë edhe ata të cilët janë në fantazëm, e ka deri këtu mundësin për të... Me gjitha të vazhdojtë, mendoj që nuk është një lajm që ka dalë nga Hiqi ose i pa bazë. Sepse portalet e tjera të cilët ndoshta jo në 100% të vërtetësisë tyre, por furnizojnë me informacione mjaft të mira për ditëshmërinë edhe showbizin, nuk do të merrni përsipër pa u një portal ty që të unë jam e zgjënjur ti edhe ka revista dhe portale të mira, ne quajmë serioze dhe çdo ditë informohemi nga këto portale. Top sa që flasim. Janë në gjendje më të keqe, nuk kanë. Do tani lajmet ato që ndodhin janë të gjitha llojet, ë? Por tek ato që lexojmë lajme, pretendojmë që informohemi çdo ditë. Personazhi ndërtohet. Nuk është se ti merr Edin dhe ti i nxjerr më të mirën ose i nxjerr punën e Edit. Tu nuk nxjerrin asnjë lloj gjëje pozitive, vetëm skupe. Dhe këto njerëz ja është bë, është bë. Skupet janë orientimi i tregut sot, ne nuk mund ta gjykojmë në këtë kënd. Çështja është. Në radhë problemi kryesor i vendeve ballkanike është se këtu ka mungesë totale të shkollave të gazetarisë. Eksakt. Profesorët të cilët japin gazetari në Shqipëri e në Kosovë janë njerëz të cilët vetë do duhej me i dërgu 90% për trajnime ose për ligjërata. U amësojnë studentëve të gazetarisë anën teorike, e para. E dyta, niveli intelektual i pjesës dërmuese të kolegëve tonë nuk i kalon caqet e Facebookut, informacion të cilin e morrin nga Facebooku. Dhe treta, që është problemi më i madh se dy të parat, është problemi i atyre që janë pronar të mediave. Në qoftë se unë vihem përpara një presioni, që patjetër emisioni im nuk ka lidhje çfarë kvaliteti ka, çfarë personazhesh shoftoj, por klikimet. Atëre në që se bim nivelin e klikimeve, e kemi vrau gazetarin. Dhe mbi gjitha, si tha dhe Edi, kobi maj malë që mund të ndodhë një gazetari serios, është humbja e besueshmërisë. Lindë pytja, pse ne nuk parri me e ndru shoqërinë shqiptare, politiken, pse ne sa do që e shoj me Edi Ramën, vetëm ja rrisim marketingun, sa do që shoje Ilir Metën, shoje Sali Berishën gjithë ditën,
kur ne gazetarët nuk bëjmë mbledhje, takime dhe nuk themi pse na thonë u gazetaria, o ju gazetarët, ju që rani gjithë ditën, domethënë ne kemi epitetin e rancave. Ne kemi epitetin e atyre që shpërndojnë jo informacion, por dezinformacion. Exact. Dezinformacion. Po e ndron çikaun Milaim, se në fakt epitetin e rancave shumë shpesh dëgjohet nëpër panele që u drejtohet politikanëve. Po, për fatin e keq, prandaj. Dhe e treta, po e përfundoj, e treta, ne i dim me emër e mbi emër, cilët gazetar janë ma shumë politikan e rinë gjithë natën, edhe edhe në duket po jeton në Amerika, po? Po.